Mirë se vini si çdo ditë në shtëpinë tonë, ju presim me dashuri dhe këshilla shumë të rëndësishme për produktet të njohura dhe të panjohura. Mirë se erdhët të dashur miq, edhe produktet e panjohura gjithmonë kanë vend në programin tonë, siç është produkti i ditës së sotme. Produkti quhet kale ose kale, mund ta zgjidhni vetë se si ta quani sepse në shqip nuk është se ka një emërtim të saktë, është një ndër bimët me më shumë vlera në botë dhe mbi të gjitha ka shumë, por shumë vitamina. Vitamina, minerale, ju sugjerojmë që ti konsumoni, ndërkohë që historiku është shumë interesant, shumë i këndshëm. Ndjekim klipin e rikthehemi në studio për të njohur me Kelin Kale. Bima Kale është kultivuar për më shumë se 2000 vjet. Deri në fund të mesjetës, Kale ishte një nga perimet jeshile më të zakonshme në Europë. Në shekullin e 4 para Krishtit, varietetet kaçorel dhe gjethegjër ekzistonin së bashku me varietetin e shesht në Greqi. Këto varietete janë konsideruar të jenë paraardhësit e bimës kale moderne. Ndryshimet e tyre dallohen që nga lloji i fletëve, madhësia dhe ngjyrat, që janë nga jeshile hapur deri në nuancat më të errta. Ndërsa varieteti i kale vjollc u prezantua në Amerikë nëpërmjet tregtarëve rus në shekullin e 19. Historikisht, kjo bim ka qenë e rëndësishme në rajonet e ftohta, për shkak të rezistencës së saj ndaj acarit dhe ndryshon nga llojet e tjera, pasi aroma e saj është shumë e veçantë. Gjithashtu, ky lloj kale vuan më pak nga dëmtuesit dhe sëmundjet, në krahasim me antarët e tjerë të familjes lakër. Të gjitha varietetet e lakrës rriten gjërësisht në klimë frigoriferike. Kale është rritur shumë rrallë në zonat tropikale. Në shekullin e 19, kale është përdorur si një term i përgjithshëm për të darkuar dhe në momentin kur në të gjitha kuzhinat kishte një gjethe nga bima kale. Lakra jeshile, lakra e bardhë, lule lakra, brokoli dhe lakra e Brukselit janë në një farë mënyre të ngjashme me lakrën kale, pasi përkasin të njëjtës familje. Këto bimë janë të njohura në të gjithë botanikën si specie të familjes Brassica. I vetmi ndryshim mes këtyre bimëve janë dallimet që janë futur gjatë mijëra viteve në kultivimin e ardhur nga njeriu dhe kultivimit selektiv. Të gjitha këto bimë kanë qenë të egra, por më njëherë pas zbutjes së tyre njerëzit në rajonin e Mesdheut filluan të arrisnin lakrën si një bimë gjethe. Kjo për arsyen sepse gjethet ishin pjesë e bimës që konsumohej. Ishte e natyrshme që këto bimë me gjethe të mëdha do të futeshin në mënyrë selektive për kulturat e viteve pasardhëse. Kale është e njohur nga emri Brassica, Oleracea, e cila përkthehet ndryshe si lakër pa kokë në një kopësht perimesh. Ajo ka vazhduar të rritet si një perim me gjethe për mijëra vjet. Me kalimin e kohës, disa njerëz filluan të shprehin interes dhe preferencë për këtë bim. Për shkak të kësaj preference, bima kale u përzgjodh për të kultivuar më shpesh. Ajo është rritur si një kulturë në ishujt skocez, dhe pothuajse në çdo shtëpi kishte një oborr ku ishte mbjell kjo bimë dhe për ta ruajtur ata e vendosnin në fuçi me krip. Përveç konsumimit vetjak, kjo lloj sallate ruhej edhe për të ushqyer baktit gjatë dimrit. Kale vazhdoi të jetë shumë e rëndësishme në ishujt skocez deri në momentin kur në këtë ishuj do të kultivohej patatja. Njëm fillimisht me historikun e kale, pak nga pak gjatë ditës së sotme do të njemi me këtë produkt i cili ndodhet në tregun shqiptar. Fillimisht nisim të gatuaj me të, me mua është Klajdi Hasa në studio, i cili do të na realizoj recetat në studio për ditën e sotme, pasi ne gjatë programit do t'ju japim edhe receta të tjera shumë interesante me këtë produkt. Vëmendje. Përshëndetje si, një herë. Mirë se erdhe. Ndërkohë, duke qenë se jemi paradites apo ka filluar dita, për pjesën më të madhe, për ata që ndodhen në shtëpi, pse jo të bëjmë një mëngjes të shijshëm me përmbajtje kale. Dhe dy kokravez. Dhe dy kokravez. E themi për bërësit fillimisht, kemi kalin të vendosur. Kalin, vez, pak gjalp, parmigiano, domante, një fletë mente dhe një portokall. Portokall, çfarë do bësh me portokallin? Portokallin do bësh shoqërusi për mëngjesin, për vezët. Interesante më duket kombinimi. Mirë, thamë dhe për bërësit, ndërkohë që do themi edhe procedurën se si do të realizojmë. Çfarë do bëjmë në fillim? Ndezim pak veganën, vendosim pak gjallë. Ndezim sobën. Që të zbusim pak kelin, se është shumë e trash. Është pak e ashpër dhe ka nevojë të kaloj një zbutje. Dhe do bëhet zbutja
siç bëhet edhe me spinaqin, një moment spinaqin me gjalp për shumë, shkojnë shumë, ndërkohë që edhe ne ashtu po bëjmë. Të kam hedhur dhe 2 pika vaj ulliri? Po, shumë mirë, po. Kam bërë mirë. Okej, kam bërë mirë. Me gjalp kalon, duhet gjithmonë të gatuhet përpara keli, nuk është ha. Ja, është më mirë kështu, po për omletin që do bëj një tip ruloje, do është më mirë ta saltoj pak. Po edhe kështu është shumë më mirë. Heqim pjesët e trasha. Heqim pjesën e kërcellit, ëh? Po. Ne do të lëjmë vetëm pjesën e gjethes, sallatës. Në fakt, unë nuk e kam provuar asnjëherë kejlin, do e provoj gjatë ditës së sotme. Tua mundësia sot. Po, më dha mundësia, ndërkohë që publikut nëpërmjet ekranit të Top Channel, nëpërmjet shtëpisë sonë, më dha mundësia për ta njohur. Ndoshta ka edhe nga ata që e njohin, pasi emigracione apo ato që kanë jetuar jashtë Shqipërisë, kanë pasur mundësinë apo kanë hasur në receta të ndryshme kejlin. Nuk dim tani si t'ia themi emrin kejlin në shumës, po kejli do t'i themi sot. Jemi në rregull. Kalon një skuqe të lehtë në gjak, merr dhe shije, merr dhe aromë, ka nevojë për ndonjë erëz, për pak krip ndoshta, për pak piper. Jo, po, pak krip po. Pak krip po, do t'i hedhim pak krip, okay. Të ndihmojmë me kripën. Në rregull. Ndoshta pak piper apo jo, nuk ka nevojë. Po me çollë kripën i pak piper, ke vetë dorë. E kam vetë dorë. Më pëlqen edhe kombinimi që do t'i bësh omletës me mentë. Me menta edhe me portokall. Po. Do shkoj. Ndoshta do të zbuz edhe shijen e kelit. Edhe një gjithë mente, sa për aromë. Lezi pak diganën, bëjmë pak omletën. Të bëj gati diganin tjetër, ku do të bësh omletën? Shumë mirë. Pra i ke dhënë thjesht një skuqe të lehtë sa për ta zbutur, a? Po. Shumë mirë. Në një tas tani, omletën. Omleta është një vakt i tërë. Ne në Shqipëri, në shtëpitë tona, gjithmonë kemi përdorur omletën në kombinime të ndryshme. Na pëlqen shpeshherë ta hamë edhe ashtu siç është, vezën, vetëm të rrahur e të kaluar në tigan, ndërsa tani i kemi shtuar shpeshherë për bërësit, duke i hedhur djathë, duke i hedhur sallamra, duke i hedhur erza të ndryshme, domate e çdo gjë tjetër që kemi në shtëpi. Rajmë vezën, e hodhe pak kryp. Po, vete pak kryp. Pak fare kryp. Mund të ma japësh pak lukën e drurit, të ndimoj dhe unë pashtu. Ullim pak zjarë, ose? Po, ullim pak në zëtësin. Vezës i shtojmë pak lëkur portokalli për shije. Interesante. Edhe mente, edhe pak lëkur portokalli, do t'i japë një shije tjetër omletës sonë. Kjo do në duhet për shëqëro se për shëqëro. Ke dëshirë t'i hedhim pak gjalp në momentin që do bëjmë omletën apo mjaftohemi me vaj ulliri? Shumë mirë. Një produkt shumë interesant ky ditës së sotme. Gjithashtu ne do të kemi mundësinë të njihemi edhe me vlerat ushqyese që ka kjo sallatë, le ta quajmë. Ndërkohë e kemi gati. Po, është gati, vetëm presim. Po, mund ta bëjmë dhe omletën aty tek e ke dhe më kollaj të punosh. Dhe hedhim vezën.
Është më mirë që vitaminet e veta i ruan vetëm kur janë gjalla. Kur janë gjalla ose kur bëhen në avo, ndoshta në një zgjidhje të lehtë në pak minuta, megjithatë ne po e bëjmë për shije, po japim një skuqje me gjalp që bëhet edhe shumë e mirë, duke qenë se është një recetë mëngjesi, në mëngjes tolerojmë pak edhe e bëjmë vezën, kështu që gjatë ditës kemi mundësinë ta tresim dhe të kemi kujdes më pas se çfarë do ham. Hedhim djath. Hedhim djath kaçkavall që të bëj atë lidhjen që bëni ju zakonisht në kuzhinë. Sa të pikset për vezën? Po, sa të pikset që të bëjmë edhe këtimin nga ana e tjetër. Yeah. Është pak e vështirë me këtë tigan, se është shumë i rëndë tigani. Qera që rrugë vërë. Mm-hmm. Veza në pikës, më mirë, po e bëjmë në casë di gamba, se e edhim pjatë. Shumë mirë. Dali dhe më ngrotë. Mm-hmm. Dhe edhim tani? Kelin. Kelin. Pra një omlet shumë e thjeshtë. E veçanta kësaj omlete është që në përmbajtje të saj, ndihmoj me lugën e drurit. Dhe ja ku e bëre. Në përmbajtje të saj ajo ka pak lëkurë limon, portokalli dhe gjithashtu i kemi hedhur edhe mente. Përveç mbushjes që i kemi bërë me kelin, produktin e parë të ditës së sotme. Do ta kthejmë edhe nga ana tjetër. Ka shumë mirë. Është shumë mirë. Është bërë në perfect. Maksimum, është bërë perfekt. Dhe bëjmë servirjen. Servirjen do bëjmë pak shoqëruse, pak domate, më portokall dhe brazilok. Edhe ja ku është pjata, perfekt. Shumë mirë. Vendose pjatën aty që ta kesh më të thjeshtë për të punuar. Dhe omleta jonë është shumë e shijshme. Të lumshën duart. Edhe ndihet kjo aroma omletës që është fantastike. Ndërkohë. Ne do të bëjmë shoqëruesën. Shoqëruesja është me portokall, domate, domate edhe borzilok. Një mëngjes fantastik që vjen i ofruar nga shtëpia jonë. Në fakt, ajo që mësova sot, përveç recetës që bët ju, që na mësua që t'i hedhim dhe pak portokall omletës, edhe mente, pse jo, nuk e dija, nuk e kisha bërë ndonjëherë, mësova edhe stilin se si të bëhet më mirë kjo palosja, se shpesh herë kam shumë të vështirë për të bërë palosjen, po ishte shumë e thjeshtë, ishte më e thjeshtë se që mendoja, sepse e vendosje në anë mbushjen dhe direkt këtheje fletën, më thënë anën tjetër të vejt, omletës. Presim portokallin në kubik. Pak domate. Edhe domaten. Kombinimi i portokallit me domaten. Edhe kjo më çudit, me thënë të drejtën. Pak fare. Hedhim pak fare domate, apo është një çudi pak fare? Jo, pak fare domate. Bëj shaka. Kripën? Kripën? Do shta vaj ulliri? Jo. Jo. Edhe një fet djath të bardh, do t'i shkonte shumë mirë. Po kemi hedhur djathin kaçkavall brenda, pastaj ajo mbetet sipas dëshirës dhe sipas produkteve që ne kemi në shtëpi. Omleta është gjithmonë një zgjidhje e mirë, një zgjidhje e shëndetshme dhe aq më tepër kur bëhet me përbërës natyral apo siç është keli i ditës së sotme. Që do mundohemi t'ju japim të gjithë informacionin e mjaftueshëm. Pse jo, ta keni dhe ju në tryezat tuaja. Përzijem domaten me portokall dhe borzilok. Dhe pa krip. Dhe pa krip, që është shoqëruesja e omletës sonë. Aroma është shumë e mirë. Me ngjyra e dashur. Voilà, të lumshin duart. Më ngjesh të këndshëm. Bof mirë. Faleminderit. Ndërkohë që ne do të shkëputemi tani për spotet publicitare për t'u rikthyer në studio për të folur për mënyrën e kultivimit të kelit, por gjithashtu edhe për vlerat ushqyese që ky produkt ka.